Të nderuar qytetar, dy ditë më parë, kolegu i Altin Dumanit, Dritan Premqit dhe Klodian Brahos, por mbi gjitha pronari faktik i inceneratorit Tiran, përsëriti mashtrimin e vjetër se ai nuk është kërkuesi i koncensionit për trajtimin e mbetjeve dhe nuk është ai autoriteti menaxhues. Në fund të qëndrimit të tij publik, pronari faktik i inceneratorit Tiran u shpreh se tashmë hetimi për këtë mega afer ka përfunduar dhe se palët janë në gjykim. Ndryshe nga deklarimet e Erjon Veliajt, kolegët e tij në SPAK deklaruan se hetimet vazhdojnë dhe për gjykim janë dërguar vetëm një pjesë e funksionarëve. Më datë 15 gusht 2024, Partia Demokratike e Shqipërisë, në cilësinë e kallëzuesit të kësaj dosje, i është drejtuar me shkresë zyrtare kreut të SPAK Altin Dumani dhe kreut të GJKKO-s Erjon Bani për vënje në dispozicion të gjithë akteve hetimore dhe datës e seancës paraprake për Lefterkokën, Alçiblakon, Taulan Tushën dhe për të gjithë zinxhirin hetuar nga kolegët e Erjonit për këtë aferë. Më datë 3 shtator 2024, kreu i SPAK Altin Dumani na njofton zyrtarisht se të gjitha aktet hetimore tashmë ndodhen në GJKKO dhe se ne duhet i drejtoheshim këtij institucioni. Më datë 10 shtator 2024, i jemi drejtuar sërish zyrtarisht kreu të GJKKO Erjon Bani për të na vënë në dispozicion të gjitha aktet, pasi ne do të ishim dhe do të jemi pjesë aktive e këtij gjykimi në mbrojtje të interesit publik dhe qytetarëve shqiptar. Deri më sot, edhe pse kanë kaluar 2 muaj, gjykata kundër krimit dhe korrupsionit në shkelje flagrante të kodit të procedurës penale refuzon të na njoftojë për datën e seancës, por mbi të gjitha refuzon të na jap aktet hetimore në të cilat ndodhet e vërteta. Ajo e vërtet të cilën kolegët e Erjonit po lodhen kot për ta fshehur. Të nderuar qytetar, prej më shumë se një viti, i kemi dhënë çdo provë kolegëve të Erjonit se është pikërisht ky i fundit që ka kërkuar koncensionin e trajtimit të mbetjeve në Tiranë, i refuzuar madje me shkrim nga dy ish ministrat e financave, Shkëlqimcani dhe Arben Ametaj. Kemi dërguar provën në SPAK se është pikërisht Erjon Veliaj, personi që ka promovuar këtë aferë, siç edhe vetë ministri i mjedisit i atërshëm Lefter Koka, shprehet me shkrim në shkresa drejtuar zyrtarisht këshillit të ministrave. Kemi dërguar fakte të pakundërshtueshme kolegëve të Erjonit, si që janë komunikimet elektronike dhe jo vetëm, ku faktohet se ishte Erjoni, a ishë miratonte se cila kull duhet paguaj për depozitimin e dherave dhe se cila kull jo. Shumë e shumë fakte tjera kemi dërguar në SPAK, për cilat po e rithem sëri sot, kolegët e Erjonit lodhen kot, pasi nuk do t'i fshehin dot, maksimumi do t'i zgjasin agonin pronarit faktik të inceneratorit Tiran. I bëj sot thirrje publike, kreu të GJKKO Erjon Bani, të zbatoj ligjin dhe të na vërë në dispozicion të gjitha aktet hetimore për aferën korruptive të shekullit. Partia Demokratike dhe unë personalisht do t'i qëndrojmë deri në fund zotimit të dhënë se të gjithë zyrtarët e lartë të përfshirë në këtë aferë do të shkojnë në qeli. Kolegët e Erjonit të ndajnë mes tyre vendimin nëse duan të ndjekin Erjonin në këtë destinacion apo jo. Ndërko, i ftoj qytetarët e Tiranës në protest ditën e nesërme, ejnte, më datë 17 tetor, të bashkohemi përpara skenës së krimit, selisë e inceneratorit Tiran dhe 5D, për të larguar një orën parë hajdutin Erjon Veliaj nga zyra e uzurpuar me paratë e korrupsionit inceneratorit Tiran dhe shtabit të tij elektoral 5D. Ju faleminderit.